Dhe lejoni të dalim pak të pikë. Sepse çuditërisht për mua, ka plot njerëz sot që përgjatë rrjedhës ngjarjeve, domethënse të kohëve të fundit në rrugën e drejtësisë, nuk e shikojnë atë çka duket e qartë si drita e diellit. Vendosmërinë dhe vërtetësinë e Partisë Socialiste në përpjekjen për të hapur një rrugë të re për drejtësi. Ky është lajmi. Edhe më thonë, i keni dëgjuar, a jeti përgjegjës pse e zgjodhe këtë, apo pse zgjodhe atë? A thua se në rrugëtimin e kësaj jete, fajin e ka kush t'jep besim, dhe jo kush e shkel besimin e marë. E kam thënë njëmi herë, përgjegjësia për shkeljen e ligjit është individuale, jo kolektive. Një kryeministër, një kryetar partie, një familje politike, nuk mban përgjegjësi pse një pjesëtar i familjes e humbet pinin, kur i thonë fjalës, dhe del nga rruga e ligjit. Jo, ata mbajnë përgjegjësi për se si reagojnë ndaj shkelësit ligjit. Mbajnë përgjegjësi për marrëdhënien kolektive që kanë me ligjin, mbajnë përgjegjësi për rolin që luajnë në ruajtjen dhe forcimin e rendit ligjor. Këtë përgjegjësi mban Partia Socialiste. Dhe ku e mban Partia Socialiste këtë përgjegjësi? Këtu, në këtë vend. Në këtë vend, ku pak vitën parë, kryeministri merrte peng prokurorinë dhe me urdhër të kryeministrit, policia nuk ekzekutonte fletë-arrestet, e nxjera me vendim gjykate nga skena e krimit të katër vrasjeve dhe të plagosjes së dhjetra e dhjetra njerëzve. Në këtë vend, para pak vitesh, tatimet drejtoheshin nga shtëpia, nga i dënuar, nga gjykata me arrest shtëpie. Dhe kryeministri thoshte pa pikën e turpit, do pres vendimin e formës pre. Parafiturojnë sikur të tilla gjëra t'i bëja unë. Parafiturojnë vetëm një sekondë, se që ndodhë të këtu në të vëndë. Por, kjo nuk është arsye që t'na vi keqë. Sepse, për kundras, fakti që nuk jemi si ata, është medalja e nderit për ne. Fakti që ne nuk bëjmë si ata, është fleta jonë e lavdrimit. Dhe pikërisht, këtu është ndryshimi. Ata e një parti. Ne jemi një frymë.